Kamala Harris pati një intervistë plot shkëmbime të nxehta komentesh me gazetarin e Fox News Bret Baier, me të cilin u përplas hapur për disa çështje, përfshirë emigracionin si dhe deklaratat e saj mbi rivalin Donald Trump. Ju keni thënë për të që është i paqëndrueshëm, menderisht i paqëndrueshëm. Po, ai është Bret, është i paqëndrueshëm dhe ne duhet të shqetësohemi për këtë. Ndërkohë, të them se projekt ligji i parë që do të bëjmë, praktikisht brenda disa orësh nga betimi, do të lidhet me rregullimin e sistemit ton të imigracionit. Po, zonjë, ai quhej akti i shtetësisë së Shteteve të Bashkuara të vitit 2021 dhe në thelb përbënte në gjysmë të rrugës drejt shtetësisë. A mund të përfundoj përgjigjen? Duhet të më lësh që të përfundoj. Unë jam në mes të përgjigjes së çështjes që ti vetë ngrite këtu, dhe do të doja ta përfundoja. Çështja është se ne kemi një sistem të çalë migracioni që duhet të riparuar. Pra sekretari juaj i sigurisë kombëtare tha se 85% e ndalimeve nuk kanë përfunduar. Pra kemi një vlerësim të prafërt prej plot 6 milion njerëzish, të cilët janë lënë të lirë në vend. Bret, unë sa po filloja të përgjigjesha. Intervista ishte pjesë e një apeli të drejtë për drejtë nga ana e Harris drejtuar votuesve republikan, teksa theksoi mbështetjen e republikanëve për fushatën e saj në një shtet fush betejë siç është Pennsylvania, përpara se të dilte për intervistën në Fox News, një rrjet televiziv ky me prirje të hapura konservatore. Gjatë intervistës Harris u pyet në lidhje me komentin e saj të bërë së fundmi se nuk do të ndryshonte asgjë në lidhje me ato çfarë ka bërë administrata Biden. Për Fox News, kandidatja demokrate tha se më lejoni të jem shumë e qartë, presidenca ime nuk do të jetë një vazhdim i presidencës së Joe Bidenit, por nuk dha më shumë detaje.